Çfarë duhet bëjmë te për opozita? Pra, nëse nuk proteston Leka, duhet ketë një platform, duhet ketë fytyra të reja, duhet ketë një program që të vjetë përballë një majorance që, si që thatë dhe ju, ju vetëm që kërkon mandatin e 4, por motoja Shqipëria 2030, 2029 janë zgjedhjet e tjera. Tani, ne duhet të themi edhe në televizion ato që themi në kafe, dhe unë po them ato që them edhe në biseda në për kafenet e Tiranës, ato që them unë e ato që dëgjoj unë. Tani, opozita duhet të ketë një program që ne nuk e kemi akoma. Opozita duhet të ketë kauza. Kauza e Sali Berishës, kauza e opozitës, e Partisë Demokratike është lironi Sali Berishin. E keni parë, gjdo udhëheqës e militant të PD-s që ka lironi Berishën, kjo është kauza e opozitës. Në qose, shkojmë me këtë kauzë në zgjedhje, unë mendoj që e kanë të humbur. Dhe kauza e opozitës duhet tjetë e vlefshme, vetëm atëherë, kur opozita të mblidhet, t'i thras mendis, t'jetë e bashkuar në ide, në qëndrime dhe jo në numra algoritmit cilave shkon deri tek Gazbardhi, i cili dje thoshte baba i Shkëlzenit, sot si thonë lekokën për babajnë e Shkëlzenit, shu që unë nuk mendoj që është e mundur bindja e qytetarëve për të votuar për opozitën. Nga ana tjetër, unë mendoj që kauza e opozitës është vonë tashmë për ta bërë këtë, por duhet të ishte një dhe vetëm një. Reformimi i thellë dhe krijimi, rithemelimi i vërtet i një partie demokratike ku të përmblidhë të gjitha grupet e së djathës nën motën dorëheqja e Sali Berishës vullnetare dhe ardhja e një grupi intelektualesh, fundja si në shembullin e dikurshëm të Kopit, të cilët do të krijonin vetë besim dhe besim tek qytetarët e opozitës, apo tek qytetarët shqiptar, apo ata të pa angazhuar, në mënyrë që të vinë pushtet pas 12 vjetësh konsum të një pushteti, i cili vetëm kështu pa spakun do të ishte i konsumuar. Imagjino kur ka gjithë ata njerëz që nga zëvendës kryeministre e tjerë të akuzuar për korrupsion, dhe që mund të ishte një kauz për të ndryshuar qeverisën e vendit mbi bazën e luftës antikorrupsion. Kjo mund të ishte kauza e opozitës. Lufta kundër korrupsionit, fjalëve. Po të kesh kauz, lironi Sali Berishën, kur ne jemi për gjykatat, të kesh kauz luft kundër spakut, sepse është organizatë kriminale, atëherë të gjitha këto bien dhe shkojmë në pikën e fillimit, ne duhet të presim thjesht certifikimin e fitores së Edi Ramës në mandatin e 4.